Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nëse vuani nga gazdra dhe fryrja, hani një lugë nga kjo përzierje dhe do shpëtoni përgjithmonë. Më shumë se kosti, kefiri ka baktere të dobishme, të cilat janë tepër të domosdoshme për tretjen. Pikërisht për këtë arsye sugjerohet kefiri atëherë kur ne ndjejmë fryrje, kur lukthi nuk punon si duhet dhe atëherë kur na mundojnë gazdrat. Analizat kanë treguar se kefiri ka 3 herë më shumë baktere të mira në krahasim me kostin dhe është më efektiv në ushqim se sa ai. Për ata që nuk e dinë, kefiri është qumësht i fermentuar i cili përmban kultura të rëndësishme me probiotik. Është ideal për punën e zorrëve dhe gjithashtu përshpejton punën e tyre, pastron prej baktereve të dëmshme dhe është vërtetuar si probiotik natyral. Shkaku se përmban një sasi të lartë të baktereve të mira, kefiri është gjithashtu një ilaç i shkëlqyeshëm kundër fryrjeve dhe është vërtetuar se pakson gazdrat në organizëm. Personat të cilët vuajnë nga gazdrat në zor, pa marrë parasysh në atë se çfarë dhe kur hanë, por çdo ditë ata duhet që të konsumojnë kefir. Personave të shëndetshëm ju sugjerohet si preventiv dhe gjithashtu si probiotik natyral. Nëse fryrja e barkut ju bezdisni, ju këshillojmë këtë çajra. Fryrja e stomakut është irrituese dhe tepër e bezdishme, veçanërisht nëse ju ndodh shpesh pas ngrënies. Zakonisht këto probleme janë të padëmshme, por në disa raste munden që të jenë simptom e ndonjë sëmundje të fshehur. Çaji i energjikut. Çaji i energjikut e qetëson stomakun dhe gjithashtu largon fryrjet. Duhet ta pini në darkë për të ngadalësuar trazirat në stomak. Për një filxhan me çaj juve ju nevojitet 7 deri në 10 gjethe në energjiku dhe 250 ml ujë. Nëse dëshironi mund të shtoni mjaltë ose limon, në disa raste të tjera mund të shtoni edhe akull. Xhenxhefili. Çaji me xhenxhefil, mjaltë dhe limon është shumë i mirë kundër gazdrave dhe fryrjes në stomak. Përbërësit e xhenxhefilit kanë aftësinë që të qetësojnë në zorrë dhe të largojnë çdo inflamacion të mundshëm. Mjafton që ju të zgjeni 1 deri në 2 cm xhenxhefil të grirë holl në ujë dhe më pas aty të shtoni mjaltë dhe limon dhe ta pini para ose pas vakteve. Çaji i kamomilit. Çaji i kamomilit është gjithashtu shumë i dobishëm kundër fryrjeve dhe problemeve me tretjen dhe gjithashtu me urthin. Duhet të dini se çajin mund ta shoqëroni edhe me mjaltë ose lëng limoni. Për një filxhan me çaj, juve ju nevojitet një lugë çaj kamomili thatë dhe 250 ml ujë. Kungulli. Shpesh fryrjet shkaktohen nga fibra e tepërt në stomak dhe gjithashtu në zorë. Kungulli i verdhë është shumë i mirë kundër këtij problemi sepse eliminon fryrjet. Hani një filxhan me kungull të zier ose të pjekur gjatë një vakti për të mos pasur fryrje. Ujë me limon. Uji me limon është shumë i mirë për shpërbërjen e dur të ushqimit dhe sipas informacioneve, uji pastron sistemin ndërsa limoni përmirëson tretjen. Uji me limon mund ta pini sapo ju të zgjoheni për një fillim sa më të mbar të ditës. Ditët kur ndjeni të fryrë dhe sidomos në zonën e barkut me siguri i kujtoni si shumë të sikletshme. Kjo është një gjendje të cilën trupi juaj e zhvillon her pas here dhe që shumë herë mundet ju pengojë në aktivitetet tuaja të përditshme. Rrobat ju do t'i ndjeni më të ngushta dhe të ecurit mundet që të kthehet në një sfidë të vërtetë. Ndërkohë, kjo mund të duket si diçka e paevitueshme. Ndaj ne ju sugjerojmë që të provoni disa metoda tepër të thjeshta të cilët do t'ju ndihmojnë ju që të largoni fryrjen. Ushqimet.
Një nga mënyrat më të mira dhe natyrale për të larguar këtë problem një herë e mirë është sigurisht kujdesi ndaj ushqimit. Ka disa ushqime të cilat e ndihmojnë trupin tuaj që të kryej si duhet proceset e tij, duke parandaluar kështu fryrjen. Zakonisht ky reagim i trupit ndodh nga mostretja si duhet e ushqimeve, prandaj gjithnjë duhet të siguroheni që të zgjidhni ato të duhurat. Kastraveci. Kastraveci rekomandohet shumë pasi ka veti që të mbledh toksinat e trupit dhe t'i nxjerrë ato jashtë për shkak se përmban sasi të mëdha uji. Kalium. Ushqimet e pastura me kalium siç janë për shembull bananet, portokalli, avokado, stikat apo kivi ndihmojnë në shfryrjen e trupit dhe nxjerrjen jashtë të kriprave të tepërta. Ananas. Ananasi përmban disa vitamina dhe minerale të cilat ndihmojnë në parandalimin e inflamacionit dhe tretjes së mirë. Probiotikët. Probiotikët të cilët gjenden pikërisht tek kosi, qumshti dhe djathi ndihmojnë gjithashtu me tretjen e mirë dhe nxjerrjen jashtë trupit të toksinave të këqija. Gatimi i perimeve. Ky është një hap shumë i rëndësishëm. Perimet kur konsumohen të pagatuara shpesh shkaktojnë gazra dhe fryrje të zonës së barkut. Megjithse perimet i japin vlerat e tyre më të mëdha kur janë të sapo këputura nga degët dhe të konsumohen ashtu siç janë. Për të evituar fryrjen e barkut, mundohuni që t'i gatuani ato para se t'i konsumoni. Kjo e mesme are do t'ju ndihmojë ju që të keni një bark të sheshtë dhe gjithashtu të shpëtoni nga fryrja. Konsumoni shumë erëza. Fusni shumë erëza në dietën tuaj të përditshme, pasi ato ndihmojnë në tretjen më të mirë duke parandaluar kështu fryrjen. Këtu ne do të përmendim xhinxherin, kanellën, borzdilokun, nenexhikun, rozmarinën apo kopra. Përdorini këto erëza siç bëni ju zakonisht në vaktet tuaja apo ushqimet tuaja për të përfituar një bark sa më të sheshtë dhe njëkohësisht shumë shije. Mund të zgjidhni që të bëni edhe ndonjë çaj tjetër bimor me këto erëza sipas dëshirës tuaj. Ne këtu do të përmendim çajin me xhinxher apo atë me nenexhik. Shmangni ushqimet problematike. Ka disa ushqime të caktuara të cilat njihen pikërisht për efektet e tyre anësore që ato i shkaktojnë organizmit dhe një ndër to është edhe fryrja e barkut. Megjithse mund të jenë të shëndetshme, shumë fruta apo perime pasi shkaktojnë vështirësi në tretje. Këtu ne do të përmendim brokolin, lulelakrën, bishtajoret, dardhat apo pjeshkat. Bëni kujdes me ushqimet e skuqura, të konservuara apo të procesuara pasi jo vetëm që ndikojnë për keq në sistemin ton tretës, por edhe ju bëjnë që të shtoni në peshë. Prandaj gjithnjë duhet të siguroheni që t'i kushtoni një vëmendje të veçantë ushqyerjes tuaj, ushqimeve që ju përzgjidhni dhe se si trupi juaj do të reagojë ndaj tyre. Prandaj mundohuni që të keni një dietë të balancuar dhe me vlera të pasura ushqimore, të qëndroni larg pijeve me alkool apo edhe të siguroheni që të konsumoni ushqime tepër të shëndetshme dhe jo të skuqura. Mirë po duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të përdorni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative.